Jo, zot Isheu, t'lutem, të mbaroj zonja? A, mirë, ok, fjala për ju, t'lutem. Zonja kryetare, unë nuk është se nuk e vlerësoj zonjën, ta dish, ta dini, unë e njoh mirë dhe kam vlerësimet e mia absolutisht plota. E dëgjova përgjigjet e pyetjes që bëri, por nuk dha përgjigje për pyetjen time, që është pyetje politike. Që është një pyetje thellë politike me pluridimensionale dhe që tregon pikë, jo, nuk e bëra unë pyetjen. Ska askush ka drejt të thotë të mohoj pyetjen time. Ja, këtu jemi komision. Pra, pyetja ime ishte e qartë, e thash, ka një përbajtje të thellë politike, shumë planshe, dhe tregon pozicionimin politik të ambasadorit, se ambasadori është njëri politik, nuk është njëri për të hapur një ekspozit, për të quar 20 studenta, kjo është, okej, një gjë tjetër, por ama në radhë parë, veçanërisht në Izrael, xhaketa e ambasadorit tonë është thellësisht politike. Prandaj, unë bëra një pyetje që të shoh vizionin që ka ambasadori, me atë unë kuptoj disa element të vizionit që ka ambasadori në lidhje me marrëdhënien Shqipëri-Izrael, po jo vetëm kaq, edhe shumë më gjerë se Shqipëri dhe Izrael. Ajo pyetje është një pyetje që përmbledh në vetvete disa analiza politike, gjeopolitike. Unë kërkova këtë gjë vizionin tuaj. Ndoshta juve ju kanë struktuar dhe ministria e jashtme këtë gjë. Absolutisht është mirë do këtë bërtu këtë struktuar. Unë do dua të di këtë gjë, me çfarë nisme, me çfarë këndvështrimi shkoni ju në Izrael për këtë çështje do ju dalë kjo çështje me shkuar atje jeni të bindur. Unë ju ftoj zonja Kumbet të mos i përgjigjeni kësaj pyetje. Ju ftoj, sepse por shkeni rënd, sepse patjetër. Komision nuk është patjetër. Patjetër. Ju ftoj të mos i përgjigjeni sepse do të kemi kohë të vazhdojmë të diskutimet këtu në të komision. Ju ftoj të mos i përgjigjeni kësaj pyetje. Ju ftoj, pastaj ju është në vendimarrjen tuaj patjetër. Ju ftoj të mos i përgjigjeni dhe mbase do të kemi kohë që këtë gjë ta diskutojmë ne në komision politikisht në një moment të dytë ose më shumë se kaq, sepse keni kaq shumë punë për të çuar më tej në pozicionin tuaj të ri, sa realisht do të kemi mundësi ne t'ju vëzhgojmë edhe t'ju vlerësojmë për misionin tuaj të ri atje. Unë ju ftoj, gjithsesi, mendoj që jemi po thuaj se në fund të... Nuk jemi në fund, po s'mora përgjigjen unë. Të diskutimit tonë... Si antarë komisionit, dhe ka të drejtë ta presë të përgjigje... Dhe... Pra, ju lutem, dua përgjigjen kësaj pyetje. Pa tjetër... Rast të kundërt, është e kotë të vazhdojt kjo mbledhje. Jo. Qo se seleksionohen pyetjet... Dhe qo se keni frikë të pyetje e bëni si strutë, si futin një kohën, a e është e kotë vazhdojt kjo mbledhje. Pa tjetër, këtë nuk e vendos. Pa tjetër, do t'ja dëgjoj. Pa tjetër, vetëm protagonistin mos e bëni, se protagonist kemi kandidatët sot, zoti Isheu, keni mundësi të bëni protagonistin sa të doni gjatë gjithë jetës. Pa tjetër. Nuk... që mje pregullore të bëjtë... Pa tjetër. Të bëjtë komentet... Sigurisht, pa tjetër. Dhe unë jam në të drejtën time që të bëjtë komentet që... Farë, unë jam... Komentet më të bërsa... Po jo, nuk... Unë thash eftoj. Të lutem. Do marrë një notë pakaluse, herën tjetër. Notat pak... Prandaj kemi 10 vjet që qeverisim ne, se marrim nota. Notat para kaluse i merrni ju kur ju voton populli ashtu siç ju voton. Edhe rrini aty, keni ngelur në klas ka ditë që ngelni në klas zoti Sheu, rrini aty, mbani shënime për mënyrën. Mbani shënime. Pa tjetër. Me zorë. Po, figurisht. E bët një herë pyetjen.
E bët njëherë pyetjen. E ftova, nuk thash mos u përgjigj. E bët njëherë pyetjen. Dhe të drejtën për ta përsëritur pyetjen më vjen keq, por nuk ka pse, sepse po i përsërisni atë pyetje disa herë. Pa tjetër, dhe unë eftoj që të mos përgjigjet më shumë se kaq, se koha po na baron se duhet vi kandidati tjetër. Po jo më fare, se nuk e vendos ti atë punë. Nuk e vendos ti atë punë, për fat keq. Zonja Kumbe, fjala për ju. Dizet mikrofon.